Me karizmën tane, do t'i thoje dy fjalë. Edhe do të ma mbuloje mu këtë mangësi. Patjetër. Edhe do ma kapërdije këtë brengë, edhe do përpiqeshe me ma mbulu këtë premtim të pamajtun, se ashtu ishte zemra jote e madhe. Mirëpo, përtej emocioneve dhe përtej çdo fjale tjetër, Ne e kemi për borxh lagjes ma të vjetër muslimane në Shkodër, a një prej lagjeve ma të vjetra muslimane të Shkodrës, Rusit, me i ndërtu një xhami dinjitoze për historikun e kësaj lagjeje dhe personazheve të saj. E kemi për borxh që në bashkëpunim me të gjitha autoritetet e këmbëngul shumë e shumë ma tepër që mos e met peng Të mos me u myt në një lugë të vogël uji, në të cilën çuditërisht mbytemi të gjithë së bashku, institucionet e këtij vendit, përfshi edhe myftininë time. Pastaj të dashur dhe të shtrenjtë dhe për të mos dëshiru me u zgjat, edhe pse kam një dëshirë të madhe me fole, me fole dhe me nda dhe me nda, si me dashtë me hap këtë xhyben time dhe me ju tregu se çfarë ka mrena zemrës sime. Ashtu si shpesh kam ba me Haxhi Fejzi Zaganjorin vetëm për vetëm në mexhliset tona dhe takimet tona, që veç Allahu është dëshmitar. Ne asnjëherë nuk e kemi ul kryt përpara taborrave të iblisit, edhe nuk e bajmë një gja të tillë, se përndryshe do të ishim prej tradhtarëve të fesë e të kombit. Ne asnjëherë nuk kemi pranu që bijtë e etërve të zi edhe taborrat e femohimit me na shkel. E kemi gjetë mënyrën për me i tregu secilit vendin e tij dhe kemi ecë përpara me krye nalt dhe duke vendos pikat mi i kur, ku dhe si duhet. Kështu kemi ba dhe me ngjarjen e fundit që na ka ndodhë në oborrin e xhamisë Ebu Bekër, kur një rrugaç me pushtet në një mënyrë të pabesë dhe një orë krejt të papritur hyn edhe prek ku nuk duhet prek. E që gjithsesi ajo tabelë do të shumëfishohet dhe do të shumëzohet me dhjetëra e dhjetëra të tjera dhe jeta jonë dhe aktiviteti jonë nuk mund të ndalet për kapriçon dhe tekat provinciale të askujt që është shthur dhe ka deviju dhe e ka mujt zullumi i euforisë së çuditshme e të papërkthyeshme. Kështu do ta thoshte edhe i dashtuni Haxhi Fejzi Zaganjori në hytben e xhumasë së ardhshme. Edhe me një ton shumë e shumë ma të madh dhe ma të naltë se sa toni im në këto momente. Kështu do ta thoshte i dashtuni e, Haxhi Fejzi Zaganjori edhe përtej hytbes së xhumasë, edhe në takime të ngushta dhe përtej tyre. Si për t'ju thanë që ne i kemi kamtë në tokë dhe ne jemi kush jemi dhe e keqja nuk mundet asnjëherë as me na kap për dore, as me na vu para, as me mendu se mund të na poshtërojë. Sepse e mira e jonë dhe ajo çfarë ne përfaqësojmë dhe martim mbi supe, është shumë e shumë ma e madhe dhe shumë e shumë ma larg se sa bota e zullumit, e grabitjes, e injorancës, e primitivizmit, e pabesisë. Plot miqësive të mira, vetë Haxhi Fejzies, sigurisht së bashku me myftilerë të ndryshëm, me teologë hoxhallarë, që je të programit, ne kishim menduar që të ndajmë me ju një video, duket se video projektori ka zgjedhur vetëm që dëgjojmë vetëm zanin. Dhe për çdo moment të jetës sonë. Në të mirë dhe në të keqe, dëshirueshme dhe jo vetëm. E falënderojmë Allahun Azza wa Jall. Edhe i lutemi që me kenë përherë në mbrojtjen e Tij dhe në pas përherë bekimet e Tij. Në dashnia e Tij Azza wa Jall. Rruga e atyne që jetuan dhe se e çështja në fakt.